Do të shkojmë te kolegja Aksiola Sheu, aty ku po përgatitet gjithçka. Aksiola, pas teje, shoh që është duke u vendosur edhe podiumi, skena, nuk di si mund ta quaj, dhe po përgatitet gjithçka që të jetë korrekte në mënyrë që të zhvillohet edhe protesta ku Arditi na tregoi që Berisha do të marr pjesë online. Tani, përveç kësaj, dua që veç skenës, nëse mundesh me ndihmën e operatorit na fokusosh pak edhe derën e kryeministrisë, për cilën ai shumë komentua ditën e djeshme se po blindohej në mënyrë që të mos kishte incidente mes protestuesve dhe kordonit policor që do të ruaj kryeministrin. Më thuaj. Mirëdita Sidorela, do mundohemi përmes kësaj lidhje të drejtë për drejtë të sjellim për opinionin publik dhe shikuesit gjithçka është duke ndodhur aktualisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit, aty ku rithemelimi ka thirrur një protest kombëtare. Me ndihmën e operatorit ku drejt plaku pas shpinësimit do të fokusojmë këtë skenë apo këtë podium, i cili në të tilla raste kur ka protesta ngrihet. Kjo paralajmëron se do të kemi fjalime nga zyrtarët të rithemelimit pikërisht në këtë skenë përballë protestuesve, të cilët do të mbërrin nga gjithë Shqipëria në bulevardin Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë. Është duke u dhënë dora e fundit për sa i përket skenës, e cila do të jetë gati në orën 17:30 për protestuesit, të cilët do të mbërrin pikërisht në këtë shesh. Punojësit e skenës po e përfundojnë atë për të qenë gati pikërisht në orën 17:30. Pak metra më tutje është kryeministria dhe mendimin sërish operatorit ku drejt plaku do të fokusojmë një garth metalik i cili vijon përgjatë gjithë institucionit të kryeministrisë, pritet që me afrimin e orarit të protestës të ketë një kordon të punojësve të policisë, ashtu siç e do në fakt edhe siguria në të tilla raste kur ka protesta, por nuk do të ketë vetëm kordonin e policisë, por edhe një garth metalik, madje shoh për dy të vendosur dy gardhe metalik të vendosur për të mos thyer këtë perimetër të sigurisë nga ana e protestuesve, të cilët nëse do tentojnë gjithmonë të shkojnë mëtej në drejtim të kryeministrisë. Por ky garth metalik i cili vijon deri afër piramidës, këto janë pamjet e drejtë për drejta që sjellim nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, vijon përgjatë gjithë pjesës edhe anës tjetër të kryeministrisë. Ndërkohë, gjithë pjesa ku ne jemi të vendosur, që prej orëve të paradites është i bllokuar për automjetet dhe për lëvizjet. Kjo për të qenë më lehtë për ngritjen e skenës dhe përgatitjet nga organizatorët pikërisht të protestës, por edhe për vendosen e medias. Ndërkohë do doja sërish me ndihmën e operatorit ku drejt plaku të fokusojmë pak edhe dy herë te kryeministrisë. Në të tilla raste kur kemi protesta të një niveli kombëtar dhe një pjesëmarrje të lartë, për të siguruar dy herë te kryeministrisë gjithmonë përdoret blindimi i tyre apo vendosja e mjeteve të cilat nuk do të dëmtojnë pikërisht hyrjen kryesore. Kjo është hyrja kryesore e kryeministrisë dhe këto janë dy herë të cilat u janë vendosur nga një pajisje mbrojtëse dhe jo vetëm kësaj, por edhe pjesës së tarracës që shërben mbi këto dy herë. Për këtë do të na ndihmoj edhe operatori ku drejt plaku për të na e sjell pikërisht është kjo pamja që ju sjellim është e veshur e gjitha për të shmangur çdo dëmtim të mundshëm nëse do të ketë incidente gjithmonë gjatë protestave. Është bërë gjithë kujdesja ndaj pikërisht dyerve të kryeministrisë, por edhe kësaj tarace të vogël që prej mbrëmjes së djeshme në mënyrë që të jetë gati ditën e sotme nëse gjithmonë do të ketë incidente nga ana e protestuesve. Ndërkohë në bulevardin Dëshmorët e Kombit vijohet edhe përgatitja nga ana jo vetëm e skenës, por edhe e transmetimit që do të jetë i drejtë për drejtë në orën 17:30 kur kjo protestë të nisë. Kam përshtypje nuk është e nevojshme për të sqaruar se si do të jetë lidhja që do të bëhet në ekranin e madh në shesh me Berishën, do të jetë diçka e ngjashme si herët e tjera me Berishën që do të flasë që nga banesa për të gjithë ata shqiptarë të cilët janë përgjigjur thirrjes dhe ftesës së tij për të protestuar ndaj qeverisë. Megjithatë, në një ditë proteste kombëtare, siç e konsiderojnë demokratët, vetë Rama nuk është fare në Shqipëri, apo jo Eksiola? E vërtet, Sidorela, teksa poshtë zyrës së tij do të protestohet pas ditën e sotme në orën 17:30, kryeministri Rama së bashku me një pjesë të kabinetit ka udhëtuar ditën e sotme drejt Turqisë, e saktësisht drejt Ankaras. Rreth një orë më parë ai ka zbritur në aeroportin e Ankaras, ku rreth orës 14 me orën e Shqipërisë dhe 16 me orën lokale turke, do të ketë pritje në presidencën turke nga Tayyip Recep Erdogan dhe më pas ceremoninë e pritjes
arritjes për t'i lënë vendi takimit të dy delegacioneve dhe po ashtu në ndrejtimin e kryeministrit Rama dhe presidentit turk do të mbahet mbledhja e bashkëpunimit të nivelit të lartë mes Shqipërisë dhe Turqisë me qëllimin thellimin e bashkëpunimit mes dy vendeve. Më pas pritet që të firmosen disa marrëveshje dhe memorandume mirëkuptimi mes qeverisë shqiptare dhe asaj turke me fokus në disa fusha, e saktësisht në fushën e mjedisit të mbrojtjes, medias dhe komunikimit. Më pas, në fund do të jetë ditën e sotme edhe një deklaratë apo një komunikim për mediat nga kryeministri Rama dhe presidenti turk Erdogan, ndërsa siç përmenda më herët kryeministri Rama shoqërohet ditën e sotme nga një pjesë konsiderueshme e kabinetit qeveritar, janë 7 ministra të cilët e shoqërojnë atë në këtë vizitë një ditore në Ankara. Bëhet fjalë për zëvendës kryeministren dhe ministren për infrastrukturën dhe energjinë Belinda Balluku, ministrin për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani, ministrin mbrojtjes Niko Peleshi, ministra e bujqësisë dhe zhvillimit rural Anila Denaj, ministra e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale Albana Kociu, ministra e arsimit dhe sportit Ogerta Manasirliu dhe ministra e turizmit dhe mjedisit Mirela Kumbaro. Janë 7 plot ministra të cilët e shoqërojnë kryeministrin Rama në këtë vizitë një ditore ku do të ketë takimet me presidentin turk dhe po ashtu mbajtjen e kësaj mbledhje ku qëllimi është thellimi i bashkëpunimit mes dy vendeve. E qartë. Faleminderit shumë Eksola. Kam përshtypjen rreth orës 14 do kemi mundësinë edhe të shohim momentin e firmosjes së marrëveshjeve apo nëse do të ketë ndonjë deklaratë nga ana e